Für mich ist dieser Besuch im Kosovo sehr wichtig, weil ich auch in Nordmazedonien gewesen bin. Diese Westbalkanstaaten halte ich für enorm wichtig, dass wir die Richtung Europäischer Union führen. Und das wollen wir von Bayern her unterstützen, diesen Prozess, weil der Westbalkan ist wichtig für Bayern. Ich finde das ein sehr gutes Modell der Zusammenarbeit zwischen Deutschland und hier dem Kosovo, gerade auch in dem wichtigen Gesundheits- und Pflegebereich. Davon können beide Seiten profitieren und deswegen habe ich das heute sehr gerne besucht. Ich habe per sa afër me modelin e suksesshëm të zbatimit të programeve studimore në Kosovë, brenda Kolegjit Heimerer në fushën e shëndetësisë, të cilat zbatojmë programe me standarde evropiane të akredituara ndërkombëtarisht. Dakordimet edhe mbështetja prej zonjës Humël është të ju ndihmoj të rinjve kosovar të cilët dojnë me studiu dhe me vazhdu studimet e matut jashme, por edhe për mundësit e punësimit atje, me po cila është rruga ma e lehtë e njohjes e shkollimit nga Kosova në Gjermani. E një ndër tema që ishte me interes të gjerë, ishte që si të silën edhe modelet të tjera, si të zgjerohen modelet të tjera në gjithë rajonin. Do të thotë, modeli i Hajmererit të shtrihet edhe në Macedoninë e Veriut edhe në Shqipëri. Vetëm në programin e infermjeris, ka të interesuar të cilët kanë kërkesa me shku jashtë Kosovës, edhe 50% e tyre përgatiten për me shku në Gjermani, po ndërkohë kur gjejnë vendet punës, do me thonë 50% e tyre mbeten edhe në Kosovë, kur deri më tani 98% e të studentëve të diplomuar në Kolegjin Heimerer janë punësuar brenda vendit, por edhe jashtë vendit e partnerët tonë.